besoj që ka vazhdon të ketë interes pasi unë e thash dhe zotit Escobar që si gazetare do kisha pasur dëshirë që vendimi ndaj zotit Berisha të ishte më transparent, jo sepse unë nuk e njoh Sali Berishën, jo sepse ne nuk e dim çfarë ka bërë Sali Berisha, të mirat dhe të këqijat e tij, por do të ishte shumë në interes të transparencës që njerëzit realisht kuptonin çfarë për çfarë po ndryshkohet ai nga departamenti i shtetit dhe nga shtetet e bashkuara. Pasi gjatë këtyre muajve dy janë versione. Versioni i parë është ai që lexoi sekretari Blinken, minimi i institucioneve demokracisë për interesa personale dhe korrupsion të të afërm me ti. Versioni i dytë është versioni i zotit Berisha, që është marr këto 8 vite kur ai s'ka qenë në pushtet për shkak të ndryshimeve të qarta ndaj Open Balkan, ndaj ndryshimit të kufive, korrigjimit të kufive të Kosovës etj. Etj. Natyrisht Te këto dy gjëra janë, o do besojmë sekretarin Blinken, o do besojmë Sali Berishën. Tani, pse roli juaj këtu është decisiv, nuk e di sa ju mund flisni që anëm po. Në ato takime që ju patën me drejtuese lartë amerikanë dhe që ju quen pasaj të këmendimi në nështatorit, sigurisht në ato deklarat të nështatorit në brëme, ju ishit temi i paqartë. Në sensin e asaj që kishit dëgjuar. Ishit i qartë në vendimarrje, po ishit i paqartë në gjërat që kishit dëgjuar. Ndërkohë që kuptimi ishte i paqartë. Pra njerëzit do duan realisht të dëgjojnë nga ju se çfarë keni dëgjuar ju. Aha, e kuptova. Çfarë keni dëgjuar ju? Sepse i bie që ose ju keni marrë një vendim si sot Lubonja në kërcënimin e dajaut amerikan, ose ju keni marrë një vendim racional. E kuptova, është pyetja e vjetër. Dhe jo emocional. Është e vjetër, por po ja bëjnë në kontekstin e ri në cilin ju gjendeni. Konteksti i ri. Pasi ju sot po ju shoh kështu, nuk ju shoh as i hije nga pas. Faktën ju jeni që ngjan Sali Berishës. Dhe prandaj po ja ri bëj këtë pyetje. E kuptoj. Konteksti i ri nuk ndryshon asgjë në ato fakte që janë fakte dhe opinione. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë folur qartë në një vendim që është publik për arsyet për cilat Zoti Berisha është shpallur non grata. Kanë folur dhe më qartë gjatë intervistës ekskluzive me ju, kur kanë thënë që procesi ka nisur para dy administratash. Jo, ka nisur në administratën Trump. Pikrisht, po, në administratën Trump. Këtë të rëzon deri diku dhe atë teorinë që... Pikrisht, ka thënë, janë shprehur qartë, kur kanë thënë që kjo është një punë e përbashkët e shumë agjensive që pastaj përfundon si pas procesit që kanë ata. Sikundër unë kam folur qartë në takimin me Zotin Escobar, së fundmi, por jo vetëm, në çdo takim tjetër, që qëndrimi i pandryshueshëm i Partisë Demokratike, i shpallur publikisht nga unë, si kryetar i Partisë Demokratike, është pacënueshmëria e integritetit territorial të Republikës së Kosovës. Kështu që këtu mendoj se mbaron edhe kjo story, për të përdorë markën tuaj, real story tani, apo për të perifrazuar here endeth the story. Here endeth the story. Se përndryshe do ishte shpallë nuk ka. Jo, por nuk ka dy realitete, ka një realitet. Të cilin ne as nuk kemi patur mundësi ta ndikojmë, as nuk kemi mundësi ta ndikojmë dhe e kemi pranuar siç kemi pranuar. Kur realitete të ngjashme janë shpallur ndaj kundërshtarëve tanë politik. E vetëm gjë që ne kemi patur në dorë është marrën vendimin dhe vendim për Partinë Demokratike. Dhe kishte vetëm dy rrugë. Njëra, e cila qartësisht përsëri u konfirmua në intervistën që patët me Zotin Escobar, që çonte Partinë Demokratike drejt një partie non grata, në mënyrë krejtësisht pamerituar, dhe tjetra, që u konfirmua nga 5004 delegatë ditën e shtunë, Partia Demokratike do të vazhdoj rrugën drejt të ardhmes.